Zëdhën si lidje social-demokratët të Majqedonist Petre Shilegov në pres konferencën e sotme të mbajtur për para apsirave të agjensis për punësim. Teksoj se si pas raporti të revizorve në agjensin për punësim, ka punëtor që nuk janë të lejmruar gjegjësisht agjensia e punësimit, ka punëtor të pa ka vërtetuar raporti revizorit, deklaroj Shilegov. Agencia koja shto treba të vërbotua grajani. E, vo nea rabotat, ne prijave një rabotnici. Gjendemi për para agjencis për punësim, agjenci kjo e cila duhet që të punësoj qytetar, në të cilën punojnë qytetar të pala imruar. Ja ku e kene edhe raportin e revizorit, në të cilin thuet se agjencioni për punësim ka angazhuar punëtor të higjenës dhe portir, pa nënshkruar me ato një kontrat punë ashtu si që parash e parashe ligji për mardhenje e punës, si që është e parapare dhe në ligjin e agjencive për punësim të përkoshëm. Êshtë kjoj projekti Macedonia punësoni të akuzuarit Nikola Gruevski, të cilin projekte zbaton tjeveria pikërisht për mes kësaj agjencije. Shilegof më te ka nëvizuar se nësa agjencioni për punësim ka angazhuar punëtor që punoj në të zesë. Imaginoni se që farë në institucionet e tjera shtetrore, ku adrët e gruevskit edhe vëmëro dë pëmënes, u dheqin me institucionet në kundërshtim me ligjet në fuqi dhe shkelin të drejta të punëtorve.